Politik dhe veting, politik dhe drejtësi, për këtë do të flasim tani, kemi hyrë në minutat e kushtuara bisedave dhe intervistave që ne zhvillim në studio. Ben Andoni është bashkuar në Ditarin e Drekës këtu. Qartë. Shumë kënaqësi si gjithë një Ben, faleminderit që e këtu. Është zhvillim pozitiv pra në kontekstin e reformës në drejtësi, pra edhe këtë bashkim votash, nëse mund të quajmë bashkim, po mbi të gjitha zgjatja e afateve, punës organeve të vetingut. Në duke po, por duke marë parësysh luhatjet shumë të mëdha të perceptimeve që ka pasur Partia Demokratike kur ka qenë unifikuar përse i përket vetingut, po për mua personalisht problemi fillon që në momente kur janë ngritur të 140 kartonat pro reformës, sepse një farë mënyre duhet kishte një lloj oponence të brendshme edhe brenda parlamentit. Nuk mund të ketë unifikime të tilla. Megjithatë është një hap i cili me këtë ritëm që po ecën vetingu nuk është se na çon diku më shumë. Dhe ç'është më e keqja për mua është që shumë herë nuk janë marrë dhe parasysh gjërat onë mos edhe tjera, mënyra se si është parë vetë reforma nga njerëzit brenda, mënyra ç'po bëhet me njerëzit që kanë dalë nga vetingu, që duhet të fillonte një proces ndaj tyre. Do të thënë, ky proces i stërgjatur një farë mënyre ka ngjallur një lloj letargjie në publik përsa i përket ecurisë së reformës në vetvete, duke pasur parasysh atë kapicën e dosjeve në gjykatën e lartë, çështje shumë nxehta që ka gjykata kushtetuese, por që është pak më lehtësuar sepse ka probleme më kardinale për të marrë. Të gjitha e bëjnë këtë pak dytësore në problemet që kanë shqiptarët. Por në vetvete duket një lloj perceptimi real që kjo pjesë që përfaqëson zotin Basha po mundohet të bëhet sa më shumë institucionale, madje duke dalë nga identiteti vet. Identiteti them sepse zoti Basha në shumë momente ka qenë kritik, njerëzit e tij vazhdimisht e kanë atakuar reformën dhe kja ku jemi sot mjaftoj vetëm diçka e diplomacisë së huaj dhe kuptohet e konjunkturave dhe... Me një manovër argumentash dje në parlament, dëgjuam nga zoti Saliani që ne duam të shpëtojmë onë mën, po kritikat që ne kemi patur për kapjen që Rama, si pas tyre dhe në qëndrimet më hershme i ka bërë drejtsis, i qëndrojmë, pra i ka themelet e forta si argument? Jo, janë sofisme, është realisht sofizëm, sepse onë mëja vazhdimisht është përballur me këtë realitet, po kur me ndonë edhe këtë, ky proces ka nevoj për analisa si ore. Të me ndosh me këtë investim kashtë malë, deri tani, nuk kemi asë në gjysmën, dhe për këtë shtyri është një afat shumë i pakët, nuk besoj se është energjie mjaftushme për të quar vetingun për para. Ndërkohë që kemi parë që njerës të cilët nuk e kanë baruar vetingun, kanë bërë dëmë akoma më të mdhaja në të gjithë procesin e drejtësisë. Prandaj kjo që thot zoti Saliani më duket që është një sofizëm i pastër. Nga presidenti jam parë disa sinjale apo impulse, pra është dhënë një, le të themi, është sjell në vëmendje një problem që është ekzistues, sepse KPA-ja që është apeli i vetingut ka vakanca aktualisht, po ka dhe një vakum apo mungesë ligjore që përcakton se çfarë ndodh për ta shëruar, po e quajmë kështu, për ta plotësuar atë si hallk. Janë këto impulse që presidenti mund ta kthejë votimin e dieshëm në parlament po, së paku për të plotësuar edhe me këtë? Besoj që po sepse zoti Meta po tregohet shumë skrupuloz për sa i përket procedurave. Dhe besoj që arma e tij më e fortë, qoftë për çështjen personale, ku është kapur edhe me këtë 24 orëshin e dhënjes së dy vertikteve të ndryshme nga ishte kryetari, tregojnë që ai është shumë i përpikt tani edhe për procese të tilla, sidomos për apelin, themi, të vetingut, ku përballet realisht me këto vakanca dhe problematikat e tjera. Unë mendoj që ka momentin real për ta shfrytzuar, për ta rikthyer, domethënë. E kështu. Kushtetuta ndërkohë kishte një parashikim për funksionimin e organeve të vetingut, pra se si do të zhvendosej procesi i vetingut, ishte KLG-ja dhe KLP-ja.
Dhe kjo është aty ku është hedhur grepi argumentave kundër votimit të ditës së djeshme. Shqetësim ndërkohë ka edhe ndërhyrjet e kushtetuta, pra për arsye që mund të mos konsiderohen madhore. Zgjatja e afateve të vetingut ishte një arsye madhore për të shenjestruar kushtetutën? Personalisht mendoj që jo. Megjithatë kjo është një pyetje realisht për një njeri I cili është marrë me të drejtën kushtetuese. Por në mënyrën se si janë marrë ligjvënësit tanë me kushtetutën, ju e dini që është riparuar mbi 17 herë. Në këtë rast, një ndërhyrje e re nuk është se bën ndonjë gjë të madhe. Në mendimin tim, Shqipëria ka kaluar në një stat tjetër dhe realisht kjo lloj reforme na dha një sens që për të reformës ne duhet mendojmë për formën e shtetit, të kalojmë në një republik tjetër dhe të bëhet një kushtetutë krejt tjetër nga fillimi, sepse nuk mund të vazhdosh me një kushtetutë që e ke riparuar, po të them edhe një herë, është gati 20 herë e riparuar. Do shta nuk është fjala e përshtatshme, po kjo është fjala më e zakonshme. Prandaj po them dhe kjo ndërhyrje nuk është se është një ndërhyrje e madhe në duke, por për publikun po. Në kushtetut nuk mund të ndërhysh kaq kollaj. Megjithatë me çfarë shoh, ke majoranca është një justifikim që kjo reformë është reformë madhore, është reformë e cila do ndihmoj dhe reformat e tjera në vend. Për atë që ne po shikojmë që publiku ngelet skeptik. Ngelet skeptik sepse në reforma nuk mjafton vetëm ligji, duhet dhe vullneti dhe morali. Dhe me çfarë shikoj të treja këto komponente nuk ecin në një drejtim të njëjtë. Po shikojmë përballje të ndryshme tani, qoftë ato që po bëjnë të themi gjykatat më të ulta, për shkak të zotit Velia me gjykatën e Tiranës tek federatës. Çështja në federatës. Çështja në federatës që është në mendimin tim ajo është nuk është e pranueshme, e kupton. Nuk mund të hysh në një organizëm që ka juridiksion tjetër dhe ka një periodizim krejt tjetër. Dhe kjo tregon që sistemi I drejtësisë kënë është lehtësisht I cënueshëm nga politika. Unë mendoj që do duhen vite që vetë sistemi I drejtësisë të kuptoj që është pushtet. Sistemi I drejtësisë kënë nuk ka rinë të kuptoj që është pushtet. Dhe kjo është një nga keqardhjet më të mëdha. Mënyra se si të gjithë instrumentat e shtetit mundohen ta godasin, e godasin ligjvënësit, e godet presidenti, e përflasin njerëz të ndryshëm, ndërkohë që ti të mendosh për shembull gjykata kushtetuese është organi suprem I një vendi. Kushdo vendimi I tyre duhet ishte një vendim I cili mos kishte ekuivoke. Por ne kemi parë dhe vendimet e tyre deri tani janë munduar që të jenë më shumë korrektësisht korrekt se sa realisht të japim verdikte që t'i dhëmbim palve. Në qartë. Ishte një zhvillim që vinte edhe në një kontekst tjetër, ky I votimit për zgjatjen e afateve të organeve të vetingut, sepse vinte edhe në kontekstin e marrëdhënies me disë opozitës zyrtare, le të themi Partisë Demokratike, për fat mirë në parlament aktualisht, dhe majorancës. Dhe është lexuar edhe si një fitore, zotit Basha, pra, me marrjen e këtyre komisioneve parlamentare që do të ngrihen së shpejti, ka edhe një premtim nga majoranca për të diskutuar. Eja ta diskutojmë dhe çështjen e famshme të vetingut të politikanëve. Është një fitore për të analizuar dhe për të vënë këtë emër? Më duket më shumë që është oksigjen. Unë mendoj që opozita do marrë dhe mundësinë, opozita që përfaqësohet me zotin Basha, do ketë një mundësi që të marrë si opsion edhe propozimin për presidentin. Dhe shikoj për shumë disa personazhe të atyr të këti grupimi që janë diçka më të tërhequr dhe nuk është çudi që këta të prezentohen në atë paketën e famshme kur të vi momenti si pjesë kandidaturave. Dhe kjo jep dhe kredibilitet, po I jep dhe pjesën institucionale këti grupimi. Ndërsa të që ju e thoni me të drejtë dy komisione, në mendimin tim në këtë kohë, Zotit Basha nuk i mjaftojnë sepse ishte ky njeri që dhe kur ishte Partia Demokratike e plot, ky braktisi reformën territoriale. Ishte një reformë asistuar nga tuajt,
një reform ku ai mund t'jep të mendimin, ku Partia Demokratike kishte realisht burime teknike që mund t'a jepte. Produktet e cilës mbase mund mos I shihte në një plan në afat shkurtër, absolutisht, po ato do ishin të dokumentuara. Që opozita kështu dhe në momentet kur kalojnë kohë dhe tarohet një reform, ti kupton dhe momentet ku ke gabuar. Dhe ky është momenti që opozita fiton prestigj. Dhe në këtë rast, kur ne dim që jemi vetëm një vit për para zjedheve, këshillat bashkiak janë të vendosur. Nga ana tjetër, në qoftë se do flasim prapë për këto, përveç këshillave bashkiak, buxhetet bashkiake janë përmbyllur tash. Do të thënë ai kryetari tash në këto momente është thjesht një figurë, nuk mund ta them dot honorifike, sepse ishte administratori kryetor, kryesor I qytetit, po është vetëm për një periudhë gati një vjeçare. Dhe më shumë do të ketë një pek notarial, le të themi. Tamam, pek notarial, e gjetët shumë mirë, e gjetët shumë mirë. Ndërkohë që Zoti Basha mundohet që të luaj me të paktën thjesht për të mbyllur artikulimin e grupit të rithemelimit të Partisë Demokratike që përfaqësohet nga Berisha, duket që nuk është mirë në fakt, sepse ka eklipsuar komplet mendimin e tyre, mundohet thjesht të eklipsoj atë anë të erët të Partisë Demokratike, atë artikulimin e tij për vetingut, për strukturat e vetingut, për individët e vetingut, për KPA-n, KPK-n, për të gjitha këto. Dhe të gjitha këto janë minuse shumë të mëdha për Bashën. Basha ka nevojë të merret seriozisht. Bashën akoma nuk e marrin seriozisht. Është institucional, por fatkeqësisht nuk e marrin seriozisht. Dhe kjo është një keqardhje shumë, shumë e madhe për njerëzit të Partisë Demokratike. Dhe një gjë tjetër që më shqetëson jashtëzakonisht është që kemi vite që nuk kemi opozitë reale. Do të thonë që nga jo marrëveshje e famshme e majt, dalja pastaj nga dalja nga parlamenti, tashi që Partia Demokratike është e ndarë, nuk mund të vazhdojë vendi kështu. Nuk e di, do të thonë, ai gëson për dy komisione që në një farë mënyrë dhe mënyra se si do orientohen, do bëhen prapë që majoranca të marri përfitesat kryesore, sepse të futesh komisionet tila... Fitore e plot do t'ishte me një produkt që I shërben kauzës opozitarëve. Po, zakonisht ju e dini se dalim ke fjale e qërshjelit, në qofë se do të mbyllësh, të mos të mbyllësh një punë ngri një komision. Zakonisht, janë në kone... Edhe në rastin e komisionet posaçëm të inceneratorëve, po shihet disi më me seriozitet në këtë kontekst. Por relativizohet. Zgjatja e kohës, mënyra se si po futen aktorë të ndryshëm, mënyra se si prodhohet nga një ide e re për to, për relativizohen ai shumë sa ato akuzat bazike po shfryen. Dhe për kuriozitet, deputetët e...